Ilir Meta del nga presidenca, ulet në gjunjë dhe bashkohet në manifestim. Ilir Meta ka dal nga presidenca me dy gishtat lartë dhe pak hapa më tutje është për ulur për para njerëzve, duke bërë me duar shqiponjën. I shoqëruar nga personat publik që pritet të mbajnë fjallën e tyre gjatë tubimit, Meta është futur mes protestuesve dhe ka arritur në podium, ku i ulur në gjunjë ka bërë përsëri simbolin e shqiponjës.